Pas zbërthimit të platformës Matrix nga autoritetet e huaja holandeze dhe franceze, pritet që në vijim, biseda të vijen në dispozicionet e të institucioneve lisbatuese shqiptare, si që ndodhi me SkyCC. Kjo pasi në komunikime rezultojnë edhe shqiptar të përfshirë. Ish prokurori i krimeve të rënda Gentian Tërnova tha për MCN se këto platforma mund të kenë qenë gjatë nën vëzhgimin e organeve hetuese dhe është vepruar me vonë në mënyrë që të merren sa më shumë informacione për grupet kriminale. Sipas tij, saksia e bisedave duhet marrë me rezervë për shkak se në këto komunikime mund të ketë edhe të pavërteta. Nuk është e çudi që këto platforma të jenë monitoruar që në fillim nga agjensitë të fshehta të huaja për të futur në kurth edhe grupet kriminale, pra si një mënyrë për të futur ata në kurth. Problemi tjetër mallor i këtyre platformave është edhe saktësia e bisedave, sepse jo çdo bisedë që thuhet atje nuk mund të merret 100% e saktë, e vërtetë, pra se mund të ketë edhe gënjeshtra edhe mashtrime ndërmjet vetë komunikuesve ndërmjet tyre. Kjo nuk është provë plot, sepse duhet të përputhet patjetër me provat të tjera. Dhe është e vështirë për një prokuror dhe një gjyqtar që këto lloj bisedash ti konsiderojë 100% të vërteta dhe të sakta. Për avokatin Redi Ramaj, këto komunikime janë indicie, ndaj për një hetim të plot, duhen edhe materiale të tjera apo prova shkencore shtesë. Kjo do jetë besoj një betejë gjyqësore se mënyra se si do përdoren, por prokuroria sot të paktën një indicie i ka, pra që do të thotë janë materiale të cilat do të çojnë në zbulimin e provave të tjera, të lidhura këto me materiale të tjera të cilat mund të jenë gjetur në terren, me prova shkencore, me dokumenta të tjera, atëherë çojnë në një puzzle të përgjithshëm, pra në një plotësim të përgjithshëm të gjithë pasqyrës. Dhe arrim në zbulimin dhe të ngjarjeve, arrim dhe në zbulimin të lidhjeve të personave midis tyre. Janë përdorur këto aplikacione sepse janë menduar që janë sigurta, janë përdorur sepse kanë qenë të vështira për t'u aksesuar nga njerëz thjesht, ka pasur vetëm një grup, një kategori e caktuar njerëzish, kanë qenë të shtrenjta për t'u bler, dhe është menduar që policia, prokuroria dhe institucionet lisbatuese nuk do kishin mundësi që të kishin akses. Eksperti i teknologjisë së informacionit Arber Ormeni shpjegon se shumë aplikacione që mendohen si të sigurta janë të lehta për t'u thyer, sidomos nga ekspertët e institucioneve shtetërore. Shumë aplikacione sot që hiqen si aplikacione shumë të sigurta dhe shumë secure, në përgjithësi nivelin e kodin, pra le të themi algoritmin e enkriptimit të tyre, mund ta kenë shumë të thjeshtë dhe kollaj të thyeshëm dhe kollaj të dekriptueshëm. Qoftë sidomos në institucionet shtetërore, të cilat pasi marrin akses në serverat ku ndodhet i hostuar aplikacioni, me disa çelësa privat sigurie, mund ta dekriptojnë të gjithë mesazhet dhe komunikimet që bëhen midis palëve. Po për shembull nuk kam dëgjuar që të dekriptojnë WhatsAppin. Një ditë më parë, Europol njoftoi zbërthimin e platformës Matrix dhe deshifrimin e 2.3 milion mesazheve në 33 gjuhë të botës. Europol konfirmoi për MCN se në këtë platformë është përdorur edhe gjuha shqipe.